Si. Po besoj që deri në fund do të jemi me këtë përbërje të ekipit, pasi që me një farë formë apo penalizohemi me ndryshime të shumta të lojtarëve, kështu që po shpresojmë që ndoshta do të na ndonë ndonjë lëndim që të jemi detyruar të ndrojt ose të zaventsojmë ndonjë lojtar. Synimet me ordin e trajnerit të ri është ngrit një farë motivi e shtesë, një farë punë shumë serioze është duke u bërë dhe gradualisht jemi të ngritur edhe në cilësi. Kemi pasur edhe ndryshime të fundit në ekipë, po besoj që do të jemi pretendent deri në fund. Nuk do të dorëzohemi. Do ta kemi vështirë, është kampionati mjaft i vështirë, mirë, po nuk do të dorëzohemi deri